Pianisti marrin gjollma në paradën e pianodromit cilson si domosdoshmëri, ndjerjen në pa të kompozitorëve të hershëm shqiptar, pak të njohur nga shumë syresh. Marrin pjesë shumë kompozitorë shqiptar, veprat e të cilëve deri më sot edhe nuk janë luajtur fare. Kështu që ky festival jep mundësinë që këto vepra të shfaqen. Por duhet të ketë një prezantim akoma më shumë vepra, sepse ka mjaft kompozitorë shqiptarë. Pjesën Arbëresha, frymëzuar nga kënga Moj e Bukur Amoren, kompozuar në një version krejt të veçantë nga Aleksandër Peçi, e vlerëson për ndjeshmërinë. Peçi e ndjek edhe në prova. Një ndjenjë paksa intime, për mendimin tim, e cila thërret në të shkuarën e gjenezës së kësaj këngë, po themi burimore, dhe e cila përballet edhe me realitetin. Koncerti përcjell tinguj të periudhave të ndryshme nga baroke deri në ditët e sotme. Jeta e një instrumentisti klasik nuk është e lehtë, pasi idhëtarët e kësaj muzike janë një grusht njerëz të cilët mbushin sallat e ftohta kryesisht me ftesa. Por organizatori i pianodromit provoi të zhbënte traditën. Koncertet të bëhen me bileta. Një tentativë që bëhet për herë të parë, domethënë në këtë sallë, them që publiku e ka vlerësuar, e ka mirëpritur, shumë komplimenta, shumë urime për pianistët pjesëmarrës, për kompozitorët. Festivali Ndërkombëtar Pianodrom për herë të parë prezantoi paradën e pianistëve bashkëkohor shqiptarë dhe të huaj në skenën e Universitetit të Arteve.